Recep Selimi, njëri prej themeluesve të ushtrisë qirimtare të Kosovës dhe i shantari shtabit të përgjithshëm, u lind në Aqarev të Skënderajt. Figura e tij për publiku u bë e njohur me paraqitjen e parë të UÇK-s më 28 nëntor 1997 në Llaush të Skënderajt në varrimin e mësuesit Halil Geci, bashkë me bashkëluftëtarët Muj Krasniqi e Daud Haradinaj. Selimi më 1998 ka qenë drejtues i drejtorisë operacioneve në shtabin e përgjithshëm të UÇK-s e më pas inspektori përgjithshëm i UÇK-s. Gjatë viteve 1999-2000 ka qenë ministër i rendit publik në qeverinë e përkohshme të Kosovës. Nga viti 2000 deri më 2003, Recep Selimi ka qenë komandanti Akademisë së Mbrojtjes dhe komandanti Komandës së Trajnimit dhe Doktrinës në TMK. Recep Selimi ka gradën general major. Në vitin 2010 i bashkohet lëvizjesve vendosje dhe zgjidhet deputet i Kuvendit të Kosovës. Ai gjatë mandatit 2011-2014 ka qenë antari Komisionit Parlamentar për Siguri, Punë të Brendshme dhe Mbikëqyrje të FSK-s. Ish antari shtabit të përgjithshëm të UÇK-s, Recep Selimi, kishte mbajtur një fjalim në Kuvendin e Kosovës si deputet nga radhë televizjesve vendosje, kundër themelimit të gjykatës speciale. Në këtë fjalim i mbajtur më 23 prill 2014, Recep Selimi pyeste kolegët deputet, të cilët insistonin për miratimin e gjykatës speciale, se kush prej tyre e dinte se çfarë po votonte atë ditë. Pra kjo është pika vetme që ne pajtohemi, që është padrejtësi. Edhe me ata që votojnë për dhe me ata që votojnë kundër. Është shumë e pa drejt që pas gjitha saj që farë ka bërë Serbia, pas gjenocidit dhe spastrimeve etnike, pas masakrave që ka bërë, sët, Serbia shkon drejt BE-s, Kosova shkon drejt gjykatorës. Për një me është shumë e pa drejt, për një me është pa drejtësi. Në shkurt të vitit 2020, Recep Selimi emrohet kryetari grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, i cili drejton të grupin prej 30 deputetve të vetëvendosjes. Recep Selimit i është konfirmuar akt akuza nga gjykata speciale të mërkurën më 4 nëntor, të cilën edhe e ka bërë vetë publike.